Marjo Sinani është autori dyshuar i zjarrvënies në zyrën e noterit Aleko Anagnosti, i arrestuar me kërkesë të prokurorisë si pjesë e një grupi të tjetërsimit të pronave në Sarandë. 41 vjeçari, me precedent të mëparshëm kriminalë për sulme me eksploziv dhe zjarrvënie, njihet edhe si përdorues narkotikësh. Ai dyshohet se u fut në zyrën e noterit në lagjen numër 1 të qytetit dhe i vuri flakën duke djegur një pjesë të arkivës të dokumentave të prodhuara aty. Kur blut e vu në pranga, i gjetën edhe rrobat që kishte veshur dhe një sasi benzine që e përdori gjatë zjarrvënies. Dyshimet e grupit hetimor janë se 41 vjeçari Sinani është paguar nga persona të tjerë për të djegur arkivën e dokumentave të noterit të dyshuar për falsifikime. Qëllimi besohet se ka qenë shkatërimi kontratave notariale e shkresave të tjera që mund të jenë prova dhe dëshmi për abuzime dhe shkelje ligjore. Por mbetet e paqartë nëse synimi kanë qenë dokumentat që lidhen me tjetërsimin e lulishtes 10.000 metra katror, për të cilën janë në hetim 10 persona apo dosje të tjera. Aleko Anagnosti ula në burg nga gjykata e Sarandës pasi akuzohet për falsifikim dokumentash, mbi bazën e të cilave u tjetërsua mbi 10.000 metra katror tokë pranë bregdetit. Skema vjedhjes së tokës shtet ishte organizuar e gjitha në zyrat e shtetit dhe në krye ishte ish-kryetari i Partisë Socialiste, ish-drejtor i kadastrës së Sarandës Ardian Kola. Skandali përsëritur i noterëve të përfshirë në tjetërsimin e pronave në Sarandë detyroi dhe reagimin e Ministrisë së Drejtësisë, që ka vendosur auditim për të gjitha zyrat notariale në qytet për praktikat e shitblerjeve të pronave.